Sot në rubrikën Këshilla do të flasim për ndryrimin e gomave të dimrit dhe rëndësinë e tyre. Duke ditur rëndësinë e gomave në makinë dhe normalisht rëndësinë e sigurisë tonë dhe të familjes tonë, ne do të dim se kur të ndrojmë gomat të dimrit dhe të verës, sepse ato kanë sezonin e tyre. Do më thonë, gomat e dimrit, me qenë se kanë ma shumë material gomë, dhe janë më të përshtashme për terenet të këqia, do të të sidomës se sezon kur ka akullnoja ose temperatura të ullëta, atër dijet që frenimi i tyre shumë i shkurt dhe kjo ndikon direkt në sigurin tonë. Atër është më rëndësi që të ndrojmë këto goma, përshkak se sim performonë si në gjdo aspekt tjetër, gjatë vëzitjes tonë, roli i gomës është jetik në makinë. Me qenë se kemi shumë pytje nga klientet tanë sepse se kur duhet të ndrojnë gomat, është më rëndësi të theksohet se gomat duhet të ndrojnë, dhe më thonë, me 15 mars dhe me 15 nëntor, dhe të janë sezonat për ndrimin e gomave. Ne nga 15 nëntorit duhet pa tjetët që ti kemi gomat e dimrit në makinë, kjo për arsye si që thamë dhe marët për sigurin tonë. Nëse gomat dhe të të i ruajmë në vend të duhur, në mjëra adekuate, ashtu si shkërkohet nga përdhuesit, normalisht gomat mund të përdoren 3-4 vite. Mirë po është shumë e rëndësi të i përshtatet makines, sepse gjdo makine e ka numërën e caktum të dimensionit e gomes dhe normal gjdo parametr tjetër që është i përshtatër si pas përdhuzve të makinave dhe të gomeve. Kemi shumë raste kur klientet vinë tek ne me gomat shumë të vjetra, dhe thëtë të shmenzuara fare, dhe normalisht që ato e kanë humbë efektin e tyre. Arsyeja pse na do të me pas gomat e reja të dimrit, gjatë sezonës dimrit është përshkak se pjesa shkelse e gomës e ka atë materialin i cili ndikon direkt, që është thamë edhe maherët, në sigurin tonë dhe të familjes tonë. Do më thonë, kur aje material shpenzohet, automatikisht goma hup efektin e ngjitjes, gripit, edhe normalisht që në performansë në rrugë gjatë vëzitjes nuk ka me dhonë ato që ka do të me japë një gomë e reja dimrit. Do të doja të cekja pashtu edhe një gjë mjaft interesante tek gomat e dimrit, përshkak se këtu tek ne shumë njerëz mendojnë se gomat M plus S janë goma verë dimër, e cila nuk shëndron fare. M plus S i bjen, dhe të është mad plus no, që i bjen lëshë dhe borë, nëse përthejmë në gjuhën Shqipe. Pro, goma dimrit është për dimër dhe verës është për verë. Ka dhe egzistojnë edhe gomat all season, po ato goma normal janë të preferume për vendet bregdetare, atje ku nuk kanë borë fare, vetëm rënjët e temperaturave. Po ashtu të gomat është më rëndësi të dije se momentin që kemi temperaturë 7 gradë e më poshtë, pa tjetër do të kemi gomat e dimrit në makinën tonë. Se cila gomë e ka indeksin e peshës, e ka indeksin e shpejtësisë, saljen e shpejtësisë, i ka parametrat e veta. Për shembull, këtu kemi një gomë random flat. Është një sistem i ri gomave i cili është për makinat që nuk kanë fare rezervë. Do thotë kjo gomë ta mundson me vozit edhe në rast se goma ka kapsuar në një vrim dikund dhe normal që edhe pa ajrë është në gjendje me ecë deri në 100 km distancë pas një problem. Kjo është një verzion i ri, dhe më thonë, i gomave. Një gomë e re normalisht do të ketë 8 mm thellësinë e pneumatikëve. Do të thotë po ashtu se cila gomë kemi këtu edhe limitin se deri kur mund të përdoret. Kjo është për arsye se nër këtë limit nuk ka performancë pastaj në rrugë. Te gomat kemi mjaft për me folë për gomat, sepse ka mjaft shumë detaje që njerëz nuk i dinë. Mirë po, se cili detaj që është i cekon për i prodhuzve në gomë, na të regon neve një rëndësi të veçantë. Për shambull e kemi indeksin e shpejtësisë, indeksin e peshës, pastaj kemi shenjat terenin, varsisht prej llojit makinës, normalisht është e cekon edhe tereni ku ka më vëzit goma, pastaj ka numërin e homologimit, e ka dotin, ka shumë mjaft detaje që njerëzit nuk i dinë edhe mendojnë që goma është vetëm një gomë. Ne si kompani, me qenë se jemi përfaqësues të shumë brendeve të ndryshme, dhe thotë si që janë Premium, Pirelli, Goodyear Group, Dunlop, Continental, Michelin, do t'ju këshillonim që sa më mirë të kujdeseni për makinat tuaja, sidomos në sezonin e dimrit, pashtu në verës mirë, për në sezonin e dimrit është më rëndësi për shkak se goma është jetike në kërë, siguria familjes
dhe Joni është direkt në goma. Ekzistojnë mjaft shumë dimensionet e gomave, do thot prej 13 inch deri 24 inch, 25 inch varësisht prej llojit makinës. Tek ne ka mjaft dimensionet e ndryshme, asortimentet e ndryshme, mundi me gjithë çdo lloj dimensioni. Secila makinë e ka dimensionet saktum të vete. Më thonë, kemi për shambull, kjo është 245, 5019 është një dimension për një makinë caktume. Kemi 16, 17, 18, varësisht prej llojit kjerit. Do doja po ashtu t'ju informoja në lidhje me dimensionin që është i shkruar në gumë, për shkak se njerëz duhet të dinë të paktën çka është domethënia këtyre numrave. Për shembull te ky rast 245 5019 e kemi 245 është gjerësia gumës, që nëse e shndrojmë në centimetra vjen 24.5 centimetra gjerësia gumës. 50 është parametri ose profili i gumës që i bjen 50% e gjerësisë. Eri është radial, tregon që guma është me konstruksion çelik, edhe 19 është 19 inç. Të gjithë ata që dëshirojnë të ndrojnë gomat e makinave mund të vinë tek ne. Ky shërbim bëhet për 15 minuta maksimum dhe po ashtu ne kemi edhe hotelin e gomave për ata që nuk kanë vend se ku t'i lojnë gomat e dimrit ose dverës në sezonat ndryshme, mund t'i lojnë tek ne në hotelin e gomave.